Ja ku takojmë sërish me Rezen ton, një hapësirë që të dedikojmë ditës 7 marsit, festës të mësuesve të rejsh, mësues do të rrëfejnë eksperiencën e tyre në arsim, rrugtimin e tyre dhe tani janë në pension si organizojnë ditën e tyre. Sa i mungon, le themi, ora e mësimit, të qenit para nxënësve, sakrificat, rrugtimi tyre i gjatë prej nga ka nisur deri në fund dhe padyshim për të ndarë disa kujtime të bukura me të gjithë ju. Jemi me mësuese Suzana Burja, mirë se erdhët, gëzuar 7 marsin. Faleminderit. Jemi me mësues Qerim Doka, unë po ju thash mësues, pavarësisht se ju e keni mbyllur ciklin, por që mësues për jetë ngeleni. Mirë se erdhët, mësues Qerimi. Gjithashtu me mësuese Nexhmie Karazi Beja. Mirë se erdhët, gëzuar 7 marsin. Kush ju ka uruar sot në mëngjes? Keni marrë telefonata nga i nxënës tuaj? Kemi marrë telefonata, bile edhe me Messenger, me WhatsApp e kolegët kryesisht. Ish kolegët. Si ndjeni sot në ditën e 7 marsit? Dëmëtëm, prej sa vitesh, shumë 35-40 vite besoj, që ju çdo 7 mars merrni urimin nga nxënësit tuaj, të kujtojmë pak ndër vite, për shembull, zysh Suzana, ti si e kujton për shembull ditën e parë tënde si mësuese, në cilën klasë dhe çfarë emocione pate ti si mësuese? Unë kam fillu misionin, se unë i them mision, jo profesion, si mësuese në vitin 1981, kam filluar në Bajz të Malësisë Madhe, ku kam punu prej 16 vitesh, kam shërbyer, edhe më pëlqen me thonë që kam shërbyer, se me të vërtetë është një shërbim, edhe me këtë rast, krahas kujtimeve shumë të bukura, të mrekullueshme që kam, unë du të them edhe diçka që s'më është dhënë rasti asnjëherë me thënë. Përveç mënyrës se si më priten kolektivi drejtuesit, kryesisht ato janë të pare që të krijojnë kushtet, prezantojnë, të mbështesin. Unë kisha shku atje si një studente që kisha marru gjuhë letërsi, kishim bërë shumë letërsinë, sidomos të gegnishtes, të ngjarjeve të malësive të veriut, edhe ishim mësuar me atë natyrën që do gjeja ndoshta ato malësore që ishim mësu mikpritës, por ndoshta edhe pak serioz, kështu pak si më serioz se sa ishim mësu në jetën e përditshme. Dhe mas 16 vitesh, unë kur jam largu prej atje, e kam ndier veten më shumë pjesëtare atij komuniteti, shpirtërisht flas. Se sa pjesëtare të qytetit ku unë linda dhe u rrita. Sa larg e kishe shkollën? Ishte larg, ishte mbi 1 orë me autobus, ishim të gjithë mësuesit çdo ditë. Autobusi që transporton të gjithë mësuesit. Po, të gjithë mësuesit, edhe na sillnin përsëri. Por me thënë të drejtën, unë tek ato njerëz pastaj kam pa jo krejt personazhet e librave. Kam parë njerëz të butë, familjar shumë të mirë, kolegë shumë të mirë, edhe mbi të gjitha, unë kur nuk e harroj korrektësinë e tyre. Shumë korrekt dhe shumë respekt për mësuesin, dhe mos të harroj, ishim 2 figurat kryesore. Po, pas prindit është e vërtet, pas prindit mësuesi është prindi 2. Ishim shumë të respektuar, shumë të mirë pritur. Të kalojmë që të prezantojmë, pastaj më pas ushtruat profesorin tuaj aty, misionin tuaj që doni ta tregoni në këtë formë. 16 vite, pas 16 vitesh ku e vazhduat? Pas 16 vitesh erdha në Shkodër, në qytetin tim, në shkollën në Skënderbej, edhe lagja ku unë banoja, kështu që ajo më ndikoi mirë, sepse kur njeh komunitetin, krijon marrëdhëniet me njëherë shumë të mira. Dhe më pas, në 2003 kam filluar në Tiranë, së pari si zëvendës drejtore kam qenë në shkollën Lazgush Paradeci, në një kolektiv të mrekullueshëm dhe gjithashtu në një komunitet prindërish, që sot du prap t'i vlerësoj, një komunitet shumë i butë, shumë i afërt me mësuesin. Kjo është rëndësishme, bashkëpunimi. Dhe na kanë respektu. Pra, ta besonte fëmijën, edhe e vlerësonte mësuesin. Qartë. Dhe sa vite keni që jeni shkëputur nga arsimi? Aty e mbyllët karrierën tuaj? Më pas erdha këtu te shkolla Zef Pllumi, dhe këtu kam mbyll karrierën time, dhe këtu si zëvendës drejtore, por nuk e kam për me thënë zëvendës drejtore, por unë kam pas një fat, duke qenë e tillë
kam mbulu problemet edukative në shkollë. Pra nuk kam qenë thjesht një mësimdhënëse dhe duke mbulu këto veprimtaritë artistike, kulturore, edukative, më ka taku që ta njoh më afër botën e fëmijës. Qartë. Të kalojmë te profesori për të treguar rrugtimin e tij në arsim. Sa vite keni që jeni shkëputur nga arsimi? Ky është viti i tretë jam shkëput nga arsimi. 3 vite në pension. Si kanë qenë këto 3 vite njërë pas të filloj me karrierën? Së pari duhet t'ju falenderoj juve dhe stafin tuaj, veçanërisht Glorin që u kujtu për ditën e 7 marsit dhe për ne që i kemi dalë në pension. Dhe dalë në pension është pak si e mallëngjyrë, domethënë, sepse të merr malli kur punon për shumë vjet në një vend ose me regjistër në dorë përballë nxënësve, është emocionuese. Ka emocione pozitive, po edhe negative, të cilat edhe... Ju si keni të i kaluar këto emocionet që ju mërzisin, ju përmallin, ju bëjnë më nostalgjik? Unë e kam filluar arsimin qik në moshë shumë të reje, pa mbushur 18 vjeç, me bazë pedagogjike të Tiranës. Pastaj shkollën e lartë e bëm vitet 80 pa shkëputje nga puna. Pra plot sa vite? 25,7 vjet. 25,7, do të 25,7 muaj mësues. Mësues pa e lënë regjistrin nga dora. Çfarë lënë mësues fillore? Unë kam punuar mësues si ciklit ulrit, bile edhe shkollën e lartë, ajo më doli, se unë kisha kërkuar tjetër, po. Më doli për ciklin e ullit, kështu që e vazhdova nga klasa e parë, dege e 4, pastaj kushtu edhe e 5, kështu që u bën shumë vjet që... Në cilat shkolla keni dhënë mësim? Fillimisht unë kam filluar punë tek shkolla e fshatit tim të lindjes, ai quhet Darshen, është 20 kilometra larg nga Tirana, me klasa kolektive. Ishin klasat 2 nga 2, para me 3 dhe dyta me 4. Për shkak të kushteve të tilla ose numrit të pakët të nxënësve, të cilët bashkoheshin në një klasë? Në fillim kam pas klasë 2 dhe 4, 38 veta, se fshati nuk ishte i vogël, përbëhej rreth 600 banor, edhe shkolla kishte, vetëm shkolla fillore kishte 70 nxënës. Po ditët e para ishin një qik edhe emocionuese, edhe... Një djalë i ri 18 vjeçar që jep mësim. Sa ishe unë isha 10 vjet më i madh se nxënësit. E klasës parë, aq ishte. Ishte edhe vështirë, por edhe bukur. Më kujtohet për 7 mars, nxënësit atëherë nuk kishin ku t'i gjenin lulet, kështu që mbledhin manushaqe, sa ato... Ato janë më të bukura në natyrë. Fare dhe lulet dhe thanës. I përzinin bashkë ata dhe bënin një buqetë dhe abigjen. Po s'kishte gjë më të bukur se kjo. Kështu që ka plot... Më pas nga fshati u transferuat në Tiranë, po? Në fshatin tim, Darshen dhe Selb, që janë 2 fshatra ngjitur, kam punuar deri në 84-ën, pastaj në Darshen u bë shkolla e mesme, e bashkuar, shkolla e përgjithshme. Dhe kam punuar deri në 83-shin atë. Pastaj në 83-shin, se 89-ën u shkëputa me banim në Tiranë, edhe u transferohem në 93-shin, po deri në 93-shin kam punuar në fshat. Nga 93-shi dhe këtej? Nga 93-shi dhe deri se dolëm në pension kam punuar te Vasishanta. Pra, nga 93 deri para disa vite që ke dalë, ke qenë profesori Vasil Shantos, të themi. Ke nxjerr shumë breza aty. Shumë breza, shumë kujtime, me nxënës të mrekullueshëm. Keni qenë në Kosovë edhe kolegë bashkë me mësuesen Eldin, apo jo? Që në 93-shi dhe ju? Jo, pak më herët. Pak më herët keni qenë? Në 91-shin. Në 91-shin. Aty e nisët, apo... Tani. Që ta kalojmë tani tek mësuesen Exhi, karrierën e saj. Ku e keni nisur dhe sa vite keni që keni dalë në pension njërë? Unë kam 6 vjetë që kam dalë në pension. Kam punuar në arsim 22 vjetë. Pa ndërprerje.
fillimisht kam mbaruar shkollën e mesme pedagogjike 17 nëntori këtu në Tiranë, dhe me njëherë, në atë kohë, kjo ishte shkolla për mësues të ciklit ullët. Dhe më thënë ishim me titullin mësues. Dhe me njëherë u emërova në një fshat të Krujës, që quhet Bilaj, në fshatin Bilaj të Krujës. Atje, si që tha dhe, shoqja gjeta një kolektiv të shkëlqyer, sepse unë isha në moshë shumë të re, 18 vjeç, aq më mbaroi shkolla e mesme dhe më kanë mbajtur aq afër, më kanë ndihmuar aq shumë, sa që unë po i përshëndes dhe sot nga ekrani, sepse ishte kolektivi i parë që unë fillova punën time. Pas disa vitesh, u transferova në fshatin Budull po të Krujës, sepse fshati Bilaj ishte shumë larg vendbanimit tim. Unë banoja në Prezë. Atëherë në ndihmonin. Dhe me thamë, kush ishte larg? Në qoftë se hapen dhe një vend pune, na çonin afër shtëpisë. Ishte një ndihmë për ne. Dhe në Budull kam punuar 9 vjet me radhë. Ndërkohë, në atë kohë, në vitin 1981, hapet për herë të parë fakulteti i mësuesisë për ciklin e ullët. Dhe unë mendova që të mos të rrija me një arsim të mesëm, por të vazhdoja shkollën e lartë për ciklin të ullët. Pra e latë për momentin profesionin e Nuk e lash profesionin, kam vazhduar me korespondencë. Sepse ato që ishin student që mbaronin vitin e 4 filluan direkt, unë isha një ndër studentet e para të degës së mësuesisë për ciklin e ullët në Shkodër. Dhe atje mbarova sipas kohës që ishte, ndërkohë që isha në Budull. Pasi mbaruat këtë shkollë, ku transferuar dhe në cilat shkolla? Unë akoma vazhdoja të rrija në Budull, kam ndetur prej 9 vjetësh. Pas Budullës jam transferuar në Fushkruj. Gjithmonë për të ndihmuar, sepse u martova në Tiranë dhe përsëri duhet shkoja me autobusin. Dhe sa më afër Tiranës, sepse atje kishte autobus. Kurse kur shkoja në Budull, kisha një rrugë të gjatë në këmbë. Pavarësisht largësisë që keni patur secila për të dhënë mësim, pasioni dhe përkushtimi juaj ka qenë aq i madh sa nuk ju duhet të keshë fare rruga e largët. Nuk e shikonim fare këtë distancën, ndjenim një kënaqësi, ishim dhe të rinj, domethënë nuk e ndjenim fare atë lodhjen kur i thëmë muhabetit, dhe pas Fushkrujës kam ndetur një kohë të shkurtër kohore në Fushkruj. Sa po diplomova, erdhen në Tiranë. Ku vazhdoj pastaj gjithë karriera juaj si mësuese? Për 27 vjet në shkollën Vasil Shamta. Të pashkëputur. Pashkëputur fare deri sa dola në pension. Dorite se sa breza të dy kolegë, për të folur dhe pak për marrëdhënien mes kolegësh se si janë tani pasi keni dalë në pension, kemi vetëm një shkëputje të shkurtër fare të dedikuar dhe rikthehemi më njëherë. Pavarësisht se mësuesit kanë dalë në pension, sërish ruajnë atë nostalgjinë dhe marrëdhënien me kolegët, pse jo dhe me nxënës. Për shembull, zy Suzana, të ka ndodhur të takojnë nxënës në rrugë, të mbajnë mend? Sigurisht. Që ka qenë rastësi takimi me ta? Edhe rastësit, mund të tregoj episode shumë të vogla, një ditë duke prerë rrugën tek vijat e bardha, ndalova se po vinte një polic me motorin e vet, edhe unë prisja, ai mund dalë tek këmbët. Në moment thash ç'ne, edhe i bana me dorë, kalo. Ai hoqi atë kasën, edhe Zana. Ai ishte burnu, ishte nxënësimi këtu të Atzeflumi, ishte shefi policisë rrugore, zbriti prej aty, u përqafum, domethënë një kënaqësi e paparë. Thjesht i kupton respektin, asgjë tjetër. Pra ai që të ndalon. Ke lënë memorien në rrugë nuk diskutohet, ajo është shumë mirënjohës janë fëmijët, edhe unë këtu duhet të tërheq pak edhe vëmendjen e të gjithëve, edhe prindve, dhe mësuesve dhe gjithë shoqërisë. Mos harrojmë asnjëherë se fëmijët janë vërtet shumë mirënjohës. Por sa jemi ne të zotët, prindërit, mësuesit, gjyshërit, të gjithë bashkë, fëmijët i drejtojmë në rrugën e duhur, të dinë ç'është respekti, të dinë ç'është mirënjohja. Ti ushqejmë me atë dashurinë për figurën e mësuesit, jo pse unë isha mësuese vet. Se unë kam pas dhe mamën mësuese dhe ajo vazhdimësia të jep më shumë eksperjenca. Por të punojmë me shpirtin e tyre që t'i bëjmë të afërt, të dashur, të ngrohtë me ne, por edhe ta dinë vlerën. Ta dinë
edhe deri ku është kufiri me mësuesin. E vërtet. Sidomos Dhe për këtu do të ndalem, duke qenë se ju jeni të tre mësues që keni kaluar disa breza. Po. Dhe brezat kanë ndryshuar. Po ashtu edhe autoriteti i mësuesit është vënë në pikpyetje në kohët e fundit sepse është diskutuar shumë. Si mësues të disa brezave, e keni ndjerë, nuk keni shumë shkëputje, shumë vite që keni shkëputur nga arsimi. Pra keni prekur dhe brezin e gjeneratës. Po, gjeneratëre. Si ka ndryshuar breza dhe raporti me mësuesin? Raporti ka ndryshuar goxha, domethënë, por prapë ndjehet ajo dashuria e nxënësit për mësuesin dhe e mësuesit për nxënësin. Ato nxënësit e parë të mi të kohës së fshatit, ata janë bërë gjyshër sot edhe prapë kur i takoj ndjen një farë respekti. Kurse këtu ka qelluar që unë e kam shtëpinë afër Vasishantos edhe për ditë kur lëviz në rrugë shumë hidhem qafë ato, unë ca si njoh edhe nuk i mbaj mend emrat. Mësuesi mbahet mend, se është një si fytyra edhe mbaj mend, po ça si mbaj mend, po përqafojmë në rrugë. Bashkë me mësuesen Nexhin keni qenë kolegë prej shumë vitesh tek Vasishanto. Madje më thatë që keni studiuar, mësuar fëmijët e njëri tjetrit. Po. Kur erdhi profesor Qerimi në Vasishanto, më thotë që zysh Nexhi, po flas zysh mësuese, më thotë dua të besoj vajzën time. Besoj do jesh e kënaqur. Dhe erdhi një fëmijë i sjellshëm, i edukuar, po mbi cilësia kryesore ishte këmbgulja. Aq këmbgulse për të arritur rezultatin maksimal që ti thoshe ky është fëmijë i vogël dhe pse e ka këtë ndjenjë. Po e mbanit edhe pak me atër apo jo? Absolutisht. Ne ke kolegëve si mban, do të jesh më korrekt. Unë kam mësuar shumë fëmijë, kam mësuar dhe niprit e mi. Në një emër kështu të njohur, keni kaluar nëpër klasa? Që është thot një personazh i njohur nga eksperienca? Kemi edhe. Glori, për shembull, Glorin e kemi gazetarin tonë, keni dhënë mësim. Po. Glorin kemi pasur. Edhe unë dhe Qerimi. Edhe ju të dy, pra. Dhe një emër tjetër kështu personazh publik, se Glori është jo publik, po them. Tani kanë dalë mjek, punojnë mjek, po kemi edhe jashtë shtetit, unë kam sjell një letër këtu që më ka shkruar Fiona Sheha, quhet. Po, ishte nxënëse juaj në Vasishanto. Vasishanto dhe ishte... Dhe ju e ruani këtë letër prej sa vitesh që nga kjo letër? Prej 20 vitesh. 20 vite pa para. Prej 20 vitesh unë e ruaj këtë letër aty, sepse ishte emocionuese kur më erdhi zarfi në shkolla. Thash, kush e solli këtë? Kur vrej unë, kjo ishte vajzë vetme, 2 prindëve të shkolluar, mamaja mjeke, babai ishte inxhinier elektrik, por u doli lotaria amerikane, edhe ikën në Amerikë. Pas 3-4 vjetësh, shumë vjen letra mua. Edhe... Mund të ndani me ne, profesor? Patjetër. Mund të lexoni ju, nëse nuk mundeni e lexoj unë? Jo, lexojeni ju. Ju këtë letër e keni publikuar... Që nga viti... 21/12/1997. 97, po. Ju e keni publikuar edhe në Facebookun tuaj para ca kohësh, sepse keni kërkuar kontaktin e ish nxënëses tuaj Fiona Shehaj, në mënyrë që dhe ajo t'ju kontaktoj tani pas 20 vitesh. Sot kishe marruar për mjekësi atje, edhe punonte mjeke kardiologe në një spital në Washington. Në Washington, dhe ju nderoj dhe ju emocionoj me këtë letër. Unë do doja ta lexoj edhe për publikun. I nderuar dhe i dashur mësues Qerim, sot që po ju shkruaj, ndodhem shumë mirë dhe shpresoj të njëjtën gjë për ju. Më falni nëse nuk kam shkruar më përpara, por kam qenë e zënë me mësime. Këtu në Amerikë, mësimet janë me pak punë, por me shumë logjik. Provime kemi shumë, rreth 100-150 në vit. Nota më e lartë është 100. Mësues Qerimi, shpresoj që kartolina ime t'ju pëlqej. Të lutem, jepja edhe mësuese Qamiles dhe mësuese Kujtimes nëse ke mundësi. Bëj shumë të fala prej meje dhe familjes time. Mos kujton se i kam haruar. Mësues Qerimi, ju ishit një nga mësuesit më të mirë në të gjithë shkollën dhe prandaj nuk do t'ju haroj. Më kujtohen ato 4 vite të bukura, kur bënim konkurse, olimpiada, provime dhe shumë të tjera.
kujtime të paharrueshme. Me kaq po mbyll letrën duke u bërë të falat të gjithëve që pyesin për mua. Gëzuar vitin e ri, suksese dhe lumturi kudo, Fiona Shehaj. Si u ndjet kur e lexuat këtë letër, profesor? Edhe ju e ruani prej 20 vitesh të letër në sirtarin tuaj. Edhe tani jam i emocionuar, jo vetëm atëherë. Nuk keni arritur të gjeni kontaktin e Fionës? Unë e kam gjetë kontaktin, por nuk keni mundur ajo është e zënë gjithmonë me punë, edhe s'kemi arrit domethënë që të kryejmë në bisedë kështu. Nëse Fiona Shehaj, rastësisht, si dihet, rastësia është e bukur, e ndjek këtë emision dhe ish mësuesi saj Qerim ka publikuar letrën, mund të na kontaktoj padyshim dhe ne do përpiqemi që ndoshta edhe në ditët e vazhdim të kthej edhe të keni një komunikim, duke qenë se e ka kërkuar profesori këtë dhe me shumë këmbgulje edhe në rrjetet sociale. Ishte shumë e bukur si kujtim që e ruani. Ndërkohë, në tryezën e mësuese Suzanës, shoh kartolina të ruajtura prej vitesh nga nxënësit tuaj. Por i riktheheni, i lexoni në kohën e lirë tani që jeni në pension? Unë me thënë drejtën i maj në të gjitha bashkë në raftin e librave në shtëpi, edhe çdo ditë syri ti prek, nuk është se e prek për ta lexuar, për ta hap, mjafton kaq të lidh me kujtimin. Po kujton që shiko, kam qenë një mësuese e respektuar e dashur, më ka dhënë kartolina, i lexoj për të kujtuar me nostalgji atë periudhë. Herë pas here, por flas edhe një kontakt me sy është i mjaftueshëm për të kujtuar çfarë ke aty brenda. Unë nxora një prej kartolinave shumë të vogla që më ka bërë përshtypje kur isha në shkollën Lazgush Paradeci. Me nxënësi gjithmonë i thoja Lazgushin dhe Migjenin, unë i kam dy autorët më të dashur të shpirtit tim. Mirë po, nxënësja ishte kujtu dhe në një kartolin që më dërgon, më thot mes të tjerave, po ta dërgoj këtë kartolin, thot duke të përshëndet me vargjet e ati që ti e do më shumë. Lazgush Paradeci. Kështu që nxënësit them se janë shpesh herë të vëmendshëm për çdo fjalë që ne e themi, që na duket sikur ajo po kalon lehtë azi. Jo, lën çdo gjallë lë gjurmë. Çdo fjalë, çdo sjellje, çdo veprim, çdo komunikim me ta. Dhe kjo zgjedhje ka qenë që ty do të bëj përshtypje, të emocionoj si mësuese. Me emocionon se them e pas ka qenë shumë e vëmendshme ndaj fjalës. Ose një nxënëse Marsida Hoxha, për shembull, që unë sot nuk e kujtoj kush ka qenë se nxënësit janë brezat kalojnë shumë dhe mes të tjerave më thot faleminderit për përkushtimin tuaj ndaj meje. Pra veprimi ka qenë ndoshta pak më personal me të. Kështu që nguli kam te kjo që fëmijët janë jashtëzakonisht shumë mirënjohës. A jemi ne të rriturit, ti drejtojmë ku duhet. Po, ti mësojmë të jenë të tillë, ti mësojmë të jenë të tillë. Tani që jeni në pension, në kaq pak vite sa keni shkëputje, se mbas edhe në vitet e mëparshme do të duhet të kuptohet se sa nostalgji madhe dhe ju lë kjo shkëputja. Si e organizoni ditën? Për shembull, ju si koleg, takoheni dhe me ish kolegë të tjerë, keni bërë këto takimet e brezave? Biles, kemi dhe një ditë të mërkurave, që takoj me ish mësuese pensioniste të shkollës Vasil Shanto, shkëmbejmë biseda bashkë me njëri tjetrin dhe ndjehemi shumë mirë. Megjithëse unë, me thënë të vërtetën, vazhdoj të punoj privatisht. Vazhdoni, nuk keni shkëputur totalisht? Nuk jam shkëputur. Kam bërë pushim vetëm një vit, për ta shijuar dhe një çik atë qetësina, si të them, dhe nuk e gjeta vetën në shtëpi. Nuk e di pse. Më thënë, pasioni për punën të kun vazhdonte, edhe pse kisha arritur moshë. Frymëzimi dhe mesazhi për ata që e përjetojnë, ka shumë, jo vetëm mësues, po individ, të cilët kur dalin në pension e përjetojnë pak... Nuk e përjetova mirë daljen në pension. Nuk e përjetua mirë. Dhe asnjëherë në Vasil Shanto nuk tregova që dal në pension. Biles drejtore isha, një grua e nderuar, e respektuar, Mimoza Hamza, më vinte te dera dhe më thoshte, të kemi dhe një karike, plotësoj regjistrin, sepse të shikoj gjithë kohës në këmbë. Edhe unë që i thoja me fjalë të thjeshta, vërtet unë dal në pension, po këto fëmijë kanë të ardhmen përpara, kështu që unë nuk kam pse ta mendoj këtë pjesë. A e shohin sot mësuesit e rinj, profesor Qerimi, profesionin e mësuesit si mision? Apo ju keni qenë brez tjetër dhe themi që s'ka si mësuesit e më parë? A vazhdon të ekzistojë? A kemi mësues si ju? Si brezi juaj? Nuk vazhdon.
Nuk vazhdon. Unë kam thënë edhe në një intervistë më përpara, para se dal në pension, që diga më pak e kërkuar është diga e mësuesisë. Dhe më vinte keq kur dëgjoja që ishte për matematik vetëm një kërkesë këtë vit. Ose për fizik që s'kishte asnjë. E për mësuesi të ciklit ullit shumë pak. Shumë pak. Se si pas ju shka një kërkesash për mësuesi? Aq më keq që nuk po ka meshkuj mësues. Elementi mashkull te mësuesia është pothuajse në zhdukje. Po ka mësues meshkull. Gjëja e cila është një faktor që ndikon edhe në të ardhmen, në breza. Në të ardhmen e breza, po zhduket profesioni i mësuesit, jo i mësueses. Që dikur ka qenë ndër nga profesioni më i kërkuar, dhe ishe i nderuar të ishe mësues. Që në vitet e para, pas fjalimit të famshëm të 97-s, mësuesi u thirrte ta them unë zotni. Po. E kupton ti? Kjo ishte, çonte dorën nxënëse ta them unë zotni. Ishte mësuesi ai që quhej zotni. Qartë. Llogarit se sa lart ishte figura e mësuesit. E vërtet. Do doja që të shkëputemi për pak publicitet, reklama dhe ta vazhdojmë bisedën me ju të tre. Ndërkohë mund të shijoni kafen Mokador që kemi në Tryezë, duke bërë një bisedë të thjeshtë me ish mësuesit, por që na japin mesazhe shumë të bukura. Pas publicitetit rikthehemi përsëri. Jemi përsëri me mësuesit, me ish mësuesit tamë për të treguar edhe këtë diferencën me ju, po e vazhdojmë profesor, duke patur parasysh që ju e shpreh si problematik, mos kërkesën ndaj profesionit të mësuesit, autoriteti i mësuesit sot. Do ta vazhdoj aty, domethënë që kërkesat për mësuesi janë shumë të pakta dhe kjo vjen jo kot, domethënë nuk ndodh kot. Ndodh që sigurisht paga është ajo që stimulon kërkesën. Këdo që punon, patjetër. Këdo që punon është paga ajo. Edhe rritja e pagës me pikatore na ka sjell deri këtu që studentët e rinj e nënvlerësojnë si dek, duke qenë se ose të shkojnë për mësuesi një student me mesatare 6 ose 7, për mendimin tim nuk është e mirë. Nuk është e mirë sepse studenti i mirë e para duhet jetë atje ke mësuesia. Mësuesia është i pari. Për vetëm shkak dhe arsye se mund të jesh mjek, mund të jesh agronom, mund të jesh infermier, mund të jesh oficer, por mësues nuk je. Nuk bëhesh. Çfarë bën? Cilat janë karakteristikat e një mësuesi të mirë? Që kur themi ne ai është mësues ose mësuese e mirë. Çfarë duhet të ketë ai mësues? Mësuesi duhet të jetë i lexuar. Që do të thot, programi i mësuesisë ka pedagogji, psikologji plus lëndëve të tjera, të cilat të formojnë për dalë një mësues i aftë dhe i devotshëm për nxënësit që do kesh përpara. Pse nuk e shohim atë përkushtimin e brezit tuaj tek mësuesit, duke qenë se her pas here diskutohet edhe kjo pjesë, e lidhur me autoritetin pastaj që ka ndaj nxënësve, një brez i vështirë duhet thënë krahasuar me brezat e mëparshëm, pra janë shumë faktorë që ndikojnë dhe te kjo qasje. Unë i desha të vazhdoj pa përsërit profesorin, desha të vazhdoj që një ndër elementet fillimisht është për mu tek mësuesi, po ndalemi më parë, komunikimi. Mësuesi duhet të ketë jashtëzakonisht shumë kujdes me komunikimin. Pse? Nëpërmjet një komunikimi të mirë, ai e bën nxënësin për vete. Nxënësi hyn në orën e mësimit me dëshirë, e ndjen mësuesin, e ngjon, e përthith atë që jepet. Dhe nuk rrin as i stresuar ose i mërzitur, se sot brezi nuk është se e ka frikë dikush mësuesin siç është thënë dikur. Kjo s'bëhet ma fjalë. Por kur kemi qenë në bangat e shkollës, kur kam qenë e vogël, dritesha nga autoriteti i secilit prej mësuesve që hynte në klasë. Ndoshta edhe këtu duhet nalem pak. Të gjithë kemi pas mësues që i kemi pas frikë dikur. Unë akoma i kujtoj edhe urrej atë pjesë që na kanë ngacmu emocionalisht. Pse unë kisha frikë mësuesin. Dhe këtës do të kisha dashur me pas asnjë fëmijë. Kur? Sot thash brezi ka ndryshuar, nuk e ka frikë. Edhe shumë mirë që se ka frikë dhe për mua kjo është arritja.
Por mësuesi sotëm duhet ketë shumë kujdes me komunikimin. Pra ta afroj nxënësin ngrohtë, ëmbël, dhe që ta afroj mësuesi, i pari është prindi në shtëpi që duhet flasë shumë mirë për mësuesin. Po. Duhet ta edukoj fëmijën e vet me dashurinë për mësuesin. E vërtet. Dhe asnjëherë prindi të mos i rrëshqas një fjalë, edhe nëse brenda vetes e ka, nuk duhet i rrëshqas në praninë të fëmijës. Gjithçka i mund ta komunikoj me mësuesin vet, por jo në praninë të fëmijës, sepse në sekonda fëmia e humbet krejt respektin, ti puno sa të dush, atij është ngulit ajo fjala që ka thënë mama në shtëpi ose babi ose dikush tjetër, kushdo. Pra, për mua është edhe reflektojnë, sa ndodh në momente fillore që ju shprehen fëmijët për gjitha problemet që ato ciklin fillor shprehen janë të sinqertë. Edhe të rriturit. Kështu që për mua është familja e para, të ndikoj shumë tek fëmijët, edhe të mos harroj familja se fëmia kalon shumë orë më tepër me mësuesin se me prindin, se rrin 6 orë në shkollë. Dhe prandaj them ushqeje me dëshirën. Në klasë, një fëmijë ndryshe në shtëpi. Prandaj duhet dhe një komunikim shumë i ngushtë, një treshe e fortë, prind edhe mësues. Mësuesi, unë them që ka nganjëherë mision më shumë se prindi. Do thush pse? Po ka dhe prind që nuk shkojnë deri në atë nivel formimi ose edukimi, pra jo të gjithë për mos sjell mirë me fëmijën. Dalte fjala jote, ndryshe sillet në shtëpi. Ka një logjik. Prindi është më autoritar. Fëmijët në shtëpi tërhiqen. Pse? Sepse prindi e ngri zërin. Mësuesi jo. Dhe duke mos e ngri zërin, fëmijët kanë filluar me bën një dallim. Prindin e ka frikë në shtëpi dhe rrin me urdhë. Në klasë ai hapet krejt, por i kalon edhe normat dhe harron se ku është kufiri i tij. Pra deri ku janë të drejtat e tij, por më vjen keq që fëmijët sot nuk kuptojnë se ka të drejta mësuesi. Po, e vërtet, sepse kjo gjë nuk diskutohet në familje. Që në komunikim, që mësuj në mënyrën se si e thëret mësuesin, si tha profesori. Mësuesi është thanë zotni. Unë nuk them thuj zotni, mësues mu më pëlqen me më thirr zysh, nuk dua asgjë tjetër dhe më duket shumë madhështore si fjalë. Por respekti duhet patjetër. E vërtet. Dhe kjo vjen vetëm përmes komunikimit, edhe kësaj lidhjes fortë, prindër, mësues, edhe nxënësit. Në lidhje me këtë përkushtimin, devotshmërinë, a janë sot mësuesit më të stresuar, më të ngarkuar se brezat keni qenë ju? Dhe jo, unë duhet ta... Vështirësitë nëse i krahasojmë vështirësitë ndër brezat, duhet ta nis me një thënie të një ministri, por nuk e di se kush e tha, po që për mendimin tim është skandaloze, nuk mund të thush që prindi është mbredhi mësuesi ushtari. Që këtu duket që sa poshtë bie niveli i mësuesit ose figura e mësuesit përpara nxënësit. Siç tha dhe Zysha që nxënësi e ngre zërin, mësuesi i ul zërin. Po nuk shko kështu. Secili ka detyra, ka të drejta. Merr autoritetin e mësuesit. Nuk kemi arritur akoma që të njohim kush janë detyrat dhe kush janë të drejtat. Deri ku shkojnë ata? Teorikisht thuhet që drejta jote shkon deri atje sa nuk cënohet e drejta tjetrit. Por faktikisht nuk zbatohet. Thuhet në edukatën qytetare kjo, por nuk zbatohet. Keni patur në eksperiencën tuaj raste se keni kaluar breza të tërë dhe këtë brezin për cilin po flasim që nuk ka këtë respektin e dikushëm ndaj autoritetit të mësuesit. Si keni reaguar në situata të ndryshme? Keni patur element ose mësuesi është e vërtet që mban më shumë mend nxënësin më të mirë dhe nxënësin më të keq? Më të keq? Është shumë e vërtet. Sa të tillë keni në memorie? Të mirë dhe të këqij. Në mësime po flasim, se shiko, ka plot raste të tilla, sidomos kohët e fundit ishin shtu tepër. Që ishte nga fundi dilte në fillim, i binte me çok kokë atij fillimit. Kishte plot raste, por unë nuk kam qenë asnjëherë për ta nxjerrë për jashtë, se ku ta çosh për jashtë? Dil jashtë. Nuk kam qenë asnjëherë për këtë që nxirre jashtë, se ku pa e çon? Çfarë masash merrje kështu kur jo, masat të dënojë dikto se ti vije përpara disiplinës? Sa nganjëherë kështu bënim edhe humor për të shkarkuar çik emocionet e tjerëve, që këta ta dënojnë të hajë një biskot pa marrë frymë. E vazhdo kishte ca gjona kështu, domethënë, po
janë situata qik të vështira. Shumë të vështira. Për ju, mësuse? Tani, nxënësit e mirë mbajnë mend. Mbajnë mend dhe nuk harrojnë asnjëherë. Kurse nxënësit më të vështirë kujtohen për përpjekjet që ne bënim për të arritur në nivelin e të tjerëve. Unë për shembull kujtoj një nxënëse të klasës parë, në klasën e parë domethënë, një Nina Ametaj, se po përmend dhe emra, ajo sot është studente në Fakultetin e Mjekësisë dhe është absolute. Dhe ajo çdo ditë mësonim një shkronjë, të nesërmen sillte një poezi për mësuesen e gjënë. Edhe lexonte para gjithë shokëve. Dhe ndikonte aq shumë te fëmijët e tjerë dhe të gjithë po përpiqeshin të bënin virsha, të thonin fjalë të bukura, domethënë dhe është e paharrueshme si fëmijë. Ashtu ka raste plotë, po kjo më bënte përshtypje se sa ditë filloi shkolla në shtator dhe u mbyll në qershor, unë aq virsha kam nga ajo. Dhe unë mendoj që të gjithë këto shkrimet të fëmijëve, ku këta shprehin dashurinë, mirënjohjen, mendoj ti mbledh dhe të bëj një botim me to. Super, të ishte shumë e bukur. I kam të ruajtura të gjitha, çdo gjë që unë merrja nga nxënësit e fusja në dosje. Me emër, klasën, vitin. Dhe kam shumë dëshirë që të votoj këto shkrimet e fëmijëve. Pushimi reflektimi. Tani po i seleksionoj, po i rregulloj, edhe po i bëj gati për shtyp. Na ndihmojnë edhe kështu, sepse për shembull, kur unë e mbylla, domethënë ciklin e arsimit, dola në pension, ditën e fundit ka qenë një ditë shumë e bukur, ka qenë dhe profesor qërimi në klasën time, një nxënësja ime krijoi si pas mënyrës vetë, se të vegjël ishin 70 gjëgjëza. I krijoj vetë? I krijoj vetë. Ja ku e kemi këtu. Është kjo. Ashtu? Ju keni një kujtim tjetër tani nga ish-nxënësit tuaj? Një stilolaps? Një stilolaps i personifikuar, personalizuar kjo, që ma ka sjell kjo nxënësja që sa notat keni vënë me atë? Nxënësja ime që ne uftuan. Kjo quhet Ensi Sinjari. Po, Ensi Sinjari. Ensi Sinjari. Ajo e prezantoi librin, ne organizuam një aktivitet ku çdo gjëgjëze saj u recitua nga nxënësit e klasës, nga 2, se aq ishte numri i për të gjetur nga të tjerë. Po, aty u organizua me drejtori, me mësues të shkollës dhe që një moment unë jam dirë, nuk dita të regoj, nuk dita përshkruaj. Po ishte gjyshi ai që nxitse. Prandaj duhet ta mbështes këtë që tha Zysha, që familja dhe prindi duhet të jetë në nivel e duhur. E vërtet. Jo, e vërtet. Tani po bëhet detyra ti futë ke dhoma jote atje, jepi në telefonin me vete edhe Rrim rehat se kemi ngarkesë. Ndërkohë, Zuzana, ju keni punuar dhe me fëmijë të familjeve të ngujuara, apo jo? Kam punu, kam pas fatin me qenë një pjesë një grupi multidisciplinar, e fillum në Shkodër, po qendra ishte në Tiranë, dhe kur erdha në Tiranë, përsëri kam vazhdu. Si ka qenë ajo eksperiencë për ju? Unë do thoja që trajnimet e tilla duhet me ba me çdo mësues, sepse ajo ishte për fëmijët e ngujuar, faktikisht që kanë vështirësi jashtëzakonisht të mëdha, por e bën mësuesin ta shoh fëmijën me një sy krejt tjetër. Unë prandaj ngulmoj shumë jo te informacioni, se mësuesi informacionin e jep, do ta gjej dhe mënyrën për ta dhënë, por të krijojmë fëmijët njerëz, fëmijë të mirë të edukuar, sepse kur janë të tillë edhe shkolla duhet. Ai do ta doj librin, do ta doj mësimin. Mu më ka miku jashtëzakonisht shumë për formimin tim fillimisht, por pastaj mësuesi e kalon këtë e përcjell. Dhe në lidhje me këtë mund të them 2 raste, mësuesit folën kush mahet mend më shumë, ne kena pafund zënës, me hy duhen shumë orë histori, unë do të tregoj vetëm 2 raste, ndoshta pak ekstreme. Isha mësuese në kombinat, dhe një ditë në borë një gjoj një vajzë që përdorte një fjalor krejt jashtë orbite, i thojsha unë, dhe unë mënyrën time të komunikimit e kam pas gjithmonë vetëm për vetëm me nxënësin. Jo në kolektiv, jo vetëm për vetëm, me një gjuj herë çfarë thot, me marrë informacion nga vjen ky fëmijë dhe ç'kushte ka.
Dhe për t'ju rënë shkurt, kjo vinte nga një familje ku të dy prindërit ishin shumë të smur, këta ishin 3 fëmijë në një gjendje ekonomike teje të vështirë, edhe fillova lidhjen me të, duke I vënë pa vlera që ajo kishte si vajzë, dhe si me madhja e familje, si gjendjen ekonomike, dhe mira shkurt, prindërit e saj mrena 3 muajve humbën jetën dhe fëmijët përfundon në jetimore. Dhe cili në moment nuk harroj. Në jetimore shku me qeverinë në nxansve dhe kujtoj që ka qenë senatore e shkollës një Iskra Haxhi Hyseni, që sot është mjekë diku, edhe në momentin që kemi shku tek Zyber Hallulli, na ka pa nga dritarja, nuk e ka ditë që shkojmë, as ajo as 2 vllai dhe motra, na ka pa nga lart dhe ka fluturu, kur them nuk vraponte, po fluturonte në borë. Edhe kur na erdhi, vetëm a ka vu kokën këtu te gjoksi, ka fillu me qa. Nuk kemi fol as një fjalë, as ajo, as son. Shumë emocionuese. Do me thonë, ishte një emocion I paparë. Dhe një rast tjetër që du t'i them çdo mësuesi. Një vajzë që kishim te Kadze Flumi para disa vitesh, e cila u shoqëru në provimin e lirimit me një police të veshur civile, pra ishte në mbikëqyrje. Vajzë me cilën kisha bisedu shumë herë dhe kur nuk ma tha një fjalë, po as një fjalë, unë vetëm flisja, ajo vetëm një gjonte. Ditën që mbaroi provimi dhe po zvriste nga shkallët me oficerën e policisë, unë desha ta përshëndes, mu hodh edhe më tha në vesh, të falenderoj shumë. Mu ma duk se me kaq që më ka dhanë jashtë zakonishëm dhe kam kuptu që fëmijët... Dhe ajo kam mbetur këtu në... Po kam kuptu që fëmijët janë shumë mirë njohës. Pra me kur nuk I ve faj fëmijëve, jemi ne prindërit, mësuesit, gjyshërit, krejt shoqëria dhe media bashkë me ne. Që duhet të rrisim patjetër vlerat dhe autoritetin e mësuesve. Shumë faleminderit për bisedat që ndatë me ne. Ju uroj gëzuar 7 marsin dhe këtë pasion dhe këtë mision që keni, që ju vazhdoni ta keni në vëmendjen tuaj dhe në ditën tuaj, uroj ta plotësoni me gjithë dashurinë më të madhe që keni për nxënësit dhe ata që punojnë pas ditëve me ju. Gëzuar 7 marsin të gjithëve, ju kërkoj ndjes që temën e Diva 2025 nuk arritëm ta realizojmë sot, por patjetër që ne do t'japim këshillat e duhura në ditët në vijim, pikërisht për Diva 2025 deklarimin e të ardhurve që unë e përmenda në fillim, por do ta lëm për ditët e tjera të javës. Ju përshëndes, kalofshi bukur.